Zë e nisër ju e me përgjët e pak më parë rezikun që armët të cilët e shkatruan mund të bini në dorë të terrorizmit, të terroristëve, keqë bërzve, keqë dashtëve. Shqipëria sa mund të rezikoj në këtë çmenduri globale që quhet terrorizëm? Shqipëria është një vend i sigurt, por jo domosdoshmërisht për këtë arsye është një vend imun ndaj këtij fenomeni. Kjo kryesisht për dy arsye. E para, sepse Shqipëria është një vend i NATO-s dhe si çdo vend i NATO-s ka mbart me vete, siç mbart sigurinë mbart dhe rrezikshmërinë në raport me këtë fenomen, me atë që ju drejtë e thatë, një çmenduri globale që s'ka lidhje me fenë, që s'ka lidhje me të drejtat e njerëzve, që s'ka lidhje me racën njerëzore në përgjithësi. Dhe e dyta, Shqipëria dhe trojet shqiptare për fat keq rreth e rrotull dhe në rajon edhe Bosnjë-Hercegovina do ta fusin në këtë diskutim, janë burime të këtyre tash të quajturve luftëtarë të huaj. Dhe kjo e bën fragil sigurinë e rajonit dhe sigurinë e Shqipërisë, sepse problemi nuk është kur këta njerëz largohen për të bërë një luftë e cila nuk është e tyre. Problemi është kur ata kthehen në vendin e tyre, pranë familjeve të tyre, cila është mënyra qasja që ato kanë në shoqëri, në familje dhe më gjërë se kaq. Pra, cila është ideologjia që sjellin bashkë me eksperiencën e tyre. Kështu që kjo na bën sigurisht më alert, kjo na bën të perfeksionojmë teknikat, mënyrat se si ne e kemi qasur këtë fenomen, jo vetëm ne si forca armatosur, por të gjitha strukturat që merren me sigurinë e Shqipërisë, duke filluar që nga Ministria e Brendshme, policia, trupat e kundër terrorizmit, shërbimet informative dhe kështu me radhë. Sigurisht që ka një bashkëpunim dhe një shkëmbim informacioni midis brenda nesh dhe më gjërë se kaq. Dhe kjo është një luftë e padrejtë, asimetrike, por që në lënë në alert, kjo është detyra jonë për të siguruar qytetarët e vendit që ata mund vazhdojnë qetësisht të bëjnë jetën e tyre, aktivitetin e tyre, sepse është dikush që seriozisht merret me këtë punë në mrapa kuintave. Ju jeni ministre mbrojtjes, po jeni dhe një politikane. Për një pyetje politike, si shikoni një cëllim e punë që të qeverisë, performansën e qeverisë? Mendoni se në mes të mandatit mund të ketë nevoj për një fruti freskim? Tani, unë besoj që ka dy njësi matje puna e një qeverie. Ato që ka ti ke thënë se do të bësh dhe atë metrin me cilën ti matë vete. Personalisht, unë jam njëri që nuk kënaqem asë njëherë me një gjërat që bëj. Ndofta kjo është një shtys, një engine, një motor shumë i fuqishëm që më bën mua që çdo ditë të bëj më shumë dhe më mirë. Pra, nuk ka të bëj me këndë vështrimin pesimist asaj që unë bëj çdo ditë, apo të botës që më rrethon. Ka të bëj thjesht me një shtytës, me një incentiv që më lejon në gjykimin tim të bëj gjëra çdo ditë. Dhe kjo duhet të jetë në fakt edhe ajo që duhet të jetë një arsye më tepër, një motor edhe për qeverinë, që qeveria duhet të jetë gjithmonë e pakënaqur. Lideri i qeverisë, kryeministri Rama është gjithmonë i pakënaqur me punën tonë, sepse kërkon gjithmonë më tepër nga vetja dhe nga ne. Dhe ky është një proces, por kjo për mua është normale që të jetë kështu. Nuk di t'ju them, kjo është në gjykimin e kryeministrit, nëse në fund të ditës ai mendon se gjërat që janë vënë si target për të mbritur nga ne janë bërë apo jo. Unë mund t'ju siguroj që e parë nga jashtë ka një gjykim të vetin, e parë nga brenda mund të ketë një këndvështrim tjetër të bëjë të punëve vetë përsa i përket Ministrisë së Mbrojtjes, me gjithë që unë kam qenë involvuar në politikë dhe involvuar në punën parlamentare më përpara si opozitar, nuk kam menduar kur se gjej të paktën nga pikpamja financiare gjëra të bëra kaq keq, para të shpenzuara të hedhura dëm, borxhe kaq të mëdha. Kam ditur shumë gjëra, por nuk kam ditur të gjitha. Dhe sigurisht që kur kam ardhur këtu dhe kam thënë që unë do të bëj 5 gjëra, kam kuptuar që për shkak të situatës që kam gjetur, kam mundur të bëj vetëm 4. Dhe
Kjo në fakt i duhet shpjeguar mirë publikut. Nuk e di se sa kemi që në gjendje ta bëjmë të gjë, po unë ju siguroj që serioziteti me të cilin ne kemi punuar në këto 2 vite gjysmë dhe do vazhdojmë të punojmë është maksimal. Dhe në ka një gjë që ka ndryshuar është vënja në qendër e njeriut, e individit. Diskutimi pse jo edhe për jo vetëm për vendin e punës, për varfërinë, për punësimin, që janë të dhëna çelës për një ekonomi. Por edhe diskutimi për të bukurën, edhe diskutimi për rregullin, edhe diskutimi për moralin. Pra, të cilat janë element që në duke të parë duken si gjëra sekondare, por në fakt të tilla nuk janë. Ndaj unë e vlerësoj punën e nuk do të thosha time, sepse do të jetë dikush tjetër që e vlerëson, po të kolegëve të mi maksimalisht, unë kam parë impenjimin e tyre dhe seriozitetin e tyre në diskutim të çështjeve madhore, por jo, pse jo edhe të çështjeve të vogla, maksimal. Pastaj është në gjykimin, ju thash edhe një herë, të kryeministrit Rama për të parë se si kjo gjë ecën në dinamik. Edhe sigurisht që personalisht e mirëpres, siç mirëpres gjykimin dhe para gjykimin ndonjëherë dhe të rënd të publikut, ashtu pres edhe gjykimin e tij. Unë jam krejtë e qetë, besoj që detyrat e shtëpisë kanë bërë mirë. Përgjithsisht jam mësuar të jem nxënëse mirë, nuk e di në këtë rast nëse do të vazhdoj të jem e tillë apo jo. Kemi pyetjen, folet për para gjykimit të publikut, por ka dhe para gjykimi apo akuza nga opozita? Unë besoj që opozita sot është në ditën e saj më të keqe, që t'jemi sinqert me ju. Kam qenë dje gjatë gjithë ditës në parlament. Diskutimet opozitare lënë shumë për dëshëruar, më vjen shumë keqe. Dhe e them këtë me sinqeritet. Përgjithsisht politikanëve nuk lejohet jenë shumë sinqert, po mua më dhëmb nivelli diskutimit politik, diskursit politik. Pra që ko sa jam pjesë dhe pra që ko sa kjo afekton të gjithë jetën politiku shoqërore të vëndit. Lë shumë për dëshëruar ka një negativizm që nuk vjen për shkak të rezultateve të punës tonë, por vjen për shkak të keqdashjes për të parë me sy miopi çdo gjë të mirë, ndryshe çdo reform që qeveria ka bërë. Dhe kjo nuk i vlen askujt. Nuk i vlen atyre, edhe nuk na vlen ne dhe nuk i vlen shoqërisë shqiptare në përgjithësi. Ata duhet jenë serioz në gjërat që thonë dhe në gjërat që bëjnë. Nuk janë asgjëkund. E di që kanë problemet e tyre të brëndshme, të mëdha madje, duhet të ridimensionohen si opozitë dhe pasaj të vinë përballen me qeverisjen. Janë më shumë se sa të mirë pritur.